Unë e kuptoj që kryeministri Kurti ka aftësi për fjalime me rima, për bëjlera, filtera, për me citu të lifar filozofin të majtën djath. Si grup parlamentar, ne kërkojmë që të ketë masa konkrete, që e prek unë qytetarin e Kosovës, që e prek njeri unë e varfër, që e prek se cilin individ që është prek për i kësaj krize o njerës, a e një dvedeshëm që sa është bubuka e qumshti, a e një dvedeshëm që qëtu i një dalë, që tu i një dalë, ministri Sfesla, krye ministri ka honë në marse, krye ligjin. Ku o marse, është mashtrim, është e vërtet. Ku o ligji? Ku o ligji, le del krye ministri të thotë. Pse nuk po kalon migji? Po jo, ende nuk ka dalë në konsultimin para prak. Ju lutëm, nuk mëni me mu. Ne sot kërkojmë logari nga një qeveri që ka fitu mbi 50% e cila nuk ka marë asë një mas, apo me thonë më mirë e më troqë, ka marë masat më të lotha në Balkanin Perëndimor, e barazume me masat që kanë marë vendet e kontinentit Afrikës me trendin më të ulët të valfrisë.